Federata Shqiptare e Futbollit po vërteton vetë skandale që ka prodhuar me listat e personave votues gjatë asamblesë së fundit zgjedhore, duke konfirmuar praktikisht se ka pasur abuzime me shoqatat fantazm. Një muaj pasi Komisioni Disiplinës vërtetoi se Eduard Tanushi, përfaqësuesi i shoqatës së Lezhës që në fakt ishte trajner në Laç, ku Duka kishte një nga bazat e tij, Federata ka vërtetuar nëpërmjet rrjeteve sociale të veta edhe skandalin me shoqatën e minifutbollit. Para zgjedhjeve u përfol se shoqata e minifutbollit që do të merrte pjesë me përfaqësues në zgjedhje nuk ishte regjistruar nga gjykata dhe se ekzistonte një tjetër shoqatë e ligjshme me presidentin tjetër të ligjshëm, por Federata nuk e pranonte atë në zgjedhje në kërkim të votës së garantuar për Dukën, duke pranuar aty shoqatën e paregjistruar me përfaqësues Armand Damën. Federata Shqiptare e Futbollit e ka prezantuar vetë Armand Damën si punonjës së saj. Në postimin në Instagram të federatës, shihet qartë Dama si një nga trajnerët e kombëtareve rajonale të moshave, të cilat funksionojnë tërësisht në ndritimin e Federatës Shqiptare të Futbollit dhe aktivitetet e tyre mbulohen financiarisht nga kjo e fundit. Ndaj abuzimi në këtë rast është i dyfisht, pasi përveç votës nga një shoqatë e paligjshme, Duka ka regjistruar si votues një person i cili paguhet nga ai, në një konflikt të hapur interesi. Shkelje të tilla të dukshme bën që gjykata të mos regjistronte rezultatin e zgjedhjeve të asamblesë së shkurtit.